이렇게 드러나요. Gjellë du vojna? Po së ndem qëllëm. Thash betë kisha hi me flejtë sa ndë gjatë të se më kazon më ta në shirë ty betë e njek një bovicë. Kun që të rëtë e me flejta? Pa dhe? Me më mërë banone. Valohë jërë qërë banone. Po vesh po ta shërë se s'po kam ku. A të mërë hopik duhet. Alla i le o shabë me të veti shka. Po mërë vata? Qyshë gjem? Selim. Selim, dhe më thonë shkërë të mesht lim. Lim, diçka për qëtim. Ka thonë noma, kush i ka unë me lesh rruju pitina, te si paske, sel shlije. Qo mara hopi këtu, mara këllirë, drejtë që i zonë. Shina të vozit. Ne, Selie, deshta me të vetë bre diqka. Por në? Mëse kemi po një policë dhe një djoll. A, videoklub jam ahër për do këta? Po, se di që anë videlojnë videoklub as. Dre që anë për të vetë për policë dhe për djoll të emë ka u. Kë mëse di që jo videoklub o fabrike gulasha, pra. E djollin sa këm po, apo malëshën e kolin. Ne dash në i firme të anon, s'ka problem. U drejt që shpirtin e zita hong tjora, be! Ha? U ta hong dhe drejt që kryet e rëmullak, din përjesht! Përjesht! A që u këni ere, edhe me hangsh i të shtikla me hangsh! U ti hong nona jote! A i shola kre e djolle dhe bëllitës. Bye.
kam bonë në mbitë shodë kë. Më lem pikë, më pikë në atë të shëherë. Ka jo mojtë ashtë jo në adresë që zhërë një. I hongë një ora dhe lullë e Qa po bësh aty? A dru po vjellësh ka të nari zana, va? Kush po vjellë dru? Që banderi? Edhe nuk ka bander, gugjom është. Mërë e shërë lija i dresit. Sleni as me flajt, krejt tu cajni. Shërë lija i dresit.